Cila është procedura? Kjo është procedura. Ju ftova të flisni për procedurë, nuk keni pika për procedurë, doni të prishni seancën. Ju lutem, mos e prishni seancën! Mos e prishni seancën! Fjalën nuk e shpërndani ju, zoti Balliu, e shpërndan lista, Rregullorja, agjenda, rendi i ditës, për të cilin kemi rënë dakord dhe është vendosur. Ju lutem! Në zbatim të Rregullores, së pari, duhet të uleni. Në zbatim të Rregullores, foltorja nuk bllokohet, kolegët dëgjohen, nuk ndërpriten, fjala nuk merret me dhunë, me forcë, nuk merret kur e do. Këto janë pikat e Rregullores. Këto janë pikat e Rregullores. Asnjëherë. Asnjëherë. Është e pamundur të merrni fjalën në këto kushte. Kur e kam bërë? Kur? Kur? Ju lutem! Ministri i Jashtëm.